Alo. A mund vish pak, lutem? Drejt, drejt, këtej. Do të vjen aty ti. Hec, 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 hec. Këto e kemi, është një shtuar këto. Desha vetëm me përqafu. Po. Teddy. Oh, tani jam ma mirë. Më kanë vu dje dy karfica këtu. Po? Ke pjesa e kokës e thosha, qa ka mërë se shtu më dhem kaq shumë. Kur shtrihesh. Stenaldo, ndiz mikrofonin. A u qetësove? Jo, i qetim, të çdo në pi cigare, se s'merren figurant. Lumë si ti Stenaldo, si fakten. I pasha. Njerëz të mirë. 2 kg kastravec. Ashtë lutra. Jo, okej. Jo, absolutisht, jo, jam e Pse kënaqur s'ka për ty. keq ajo? E kisha menjen, e kisha menjen te, Te kush më? Ku e kishe? te shumë gjana, se di. Hajde këtu. Stenaldo, a do ndonjë gjë personale që Jo, bre, kënë përdorë në buxhetin si të doni. Jo, në Sensin e detergent, jo, detergent, deodoranta, ku di Në unë. deodorant, në gjë personale. Deri Ti e tani ke jemi. thani. Më fal. Njëri, kur që futen Big Brother Po, mes lojës, po. e ka pa nga jashtë. Ti thu për kokë vllajt Se kam rregull. pa. Do unë thash, Mbaroj. më fal, nuk e komentoj më. Edhe që tash nga televizori, prap nuk e shoh dot. Prit, Po. thash okay. Ulemi këtu. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Ha, i, opa, afrohet ky më thot një gjë, plas në çokoladë dhe them Flor, me mua këto komente të lutem jo, nuk Jo, e toleroj sepse ka as. qenë- Po ka qenë- prit, ka qenë hajde deri në afrimi fund. këtu. Jo, s'është e vërtet. S'është e vërtet dhe po Mirë, gabon, kërkoja po vllajt gabon mo. prap. Kërkoja vllajt mo. Dhe thash, Kërkoja- Flor, me mua këto komente jo. She nuk dëgjon, Nëse doni s'është ta gabim. sqaroni. Prandaj s'dëgjon. Ti the që e Po pse s'dëgjon? e puthen Atëherë, qartë. nuk ma s'dëgjon? nuk ma vërteto dot pa videon dhe shkurt dhe Sa pikë. vërtetojnë po, se unë kur ta Krysh. thash, the, E dyta. jam gabuar E dhe jam dyta. nxituar. Ajo është, hajde merru me mu. Po flas për Selinin. Oh, merru me mu, po, merru, I merru don't se ta e care. përgjigjem. Ja, ma Të jep. Lorna, I don't Po care. Jo, Po flas jo, për jo të Selinin. interpretosh një gjë që s'ka ndodhur. Ma jep. A ka ndodhur kjo? Ma jep. E bëra për lojë. Opa. E shef që po flishesh për lojë? Po, Ha? faleminderit, Po po. të gjenerosh për lojë? Po, po. Kam të drejtë? Po, Ha? tu ke emër të Vetëm fusë ti po e bë pra. Po pra unë, po unë i bëj gjitha mo. Kështu që turp të kesh. Po, po, faleminderit. Shumë e thjeshtë. Faleminderit. Shumë e rregull, Në rregull shumë e fare. saktë. Po qa ishte ajo puthja në qafë? Gjeje videon. Ku ta gjej? Gjeje videon ma Po vërteto. pastaj do jesh ti turp i Po, paturpshëm. Po, Do do jesh- kërkoj do falje kesh ti turp. publike Nuk mes më- prime. Ajo Nuk nuk më futi, po ti si mban fjalët e tua. Nuk më punë, e di pse? E di Ma pse? turbin. Se ti e ke hedh, e ke hedh. E ke hedh, e ke hedh, no, Po pra, po kjo është ajo që thash unë bro. Unë nuk thash problemi im, problemi im është që ti gjuan mirë dhe më ofendon mua. Po se le Selina, Unë nuk thash se po bën mirë, unë thash ti po gjuan mirë dhe po më ofendon mua. Si di emrin. Kështu thash. Mbrëm the Mbrëm. Flet vetë, Pes. ka nevojë për- pesë Po, çuna pes, këtu. I Po pse u pesi, flas i pesi, po. Sa Po edhe tu fol pa atë. Jo, Edhe ti je tu fol pra atë. Është reale, Edhe ti je tu fol pra atë. nuk e I ka të drejtë ti, autobusi. Ma vërteto. I ka autobusi. Ta vërtetoj, kur ta thash.